Shpresoj na duhen shumë pikë, me thënë drejtën, sepse nuk jemi mirë në tabelë. Edhe shpresoj të ngrihemi edhe të marrim avash avash gjëra të fitojmë çdo ndeshje. Është një kënaqësi shumë e madhe, normale, La Liga është një nga kampionatet më të fortë për momentin edhe do ishte një kënaqësi të shkoj aty, por për momentin jam te ekipi im, jap maksimumin aty kur gjërat janë zyrtare, atëherë po, kur nuk janë zyrtare nuk mund të them do të flas para kohë. Lajm shumë i mirë sepse është një trajner me shumë eksperiencë që ka thënë më para. Të gjithë kanë respekt për trajnerin. Ka shumë pankina, Serie A, ka treguar vlera dhe me ekipin kombëtar, ka formuar një ekip shumë të mirë edhe shpresojmë që të bëjmë gjëra të mëdha në të ardhmen. Unë personalisht kam shumë dëshirë që të botërorin, shpresoj që të futemi në botërorin.